Ambasada e Shëbas, përmes një reagimi publik, u shpreh thellësisht e shqetësuar për shkatrimin e forcën e shpalosur në parlamentin shqiptar të hënën. Akte të tilla dëmtuese dhe potencialisht lënduese nuk kanë vend në procesin demokratik. Nxisim të gjitha palët e përfshira të ushtrojnë vetëpërmbajtje, të angazhohen në dialog konstruktiv, si dhe të përqafojnë vlerat e respektit dhe qytetarisë, thuhet në deklaratën e ambasadës amerikane. Përfaqësuesit e Washingtonit në Tiranë vizojnë mbështetjen për diskutimet paqësore dhe bashkëpunuese lidhur me negociatat për anëtarësimin e Shqipërisë së BE-së dhe garantojnë se do të vazhdojnë të qëndrojnë krah institucioneve shqiptare, teksa punojnë për ta sjellë Shqipërinë më pranë bashkësisë euroatlantike.